Ata i thonin ti e farsosur, do më thonë farsosur që nuk je trashëgimtar. Dhe sepse profeti, si që dim, nuk ka pasur djalë, i ka pasur dy djemë, mirë po ato ka qenë nga Maria dhe i kanë vdekur si fosh një të vogla. Po Allahu ka dashë për mes Hazreti Fatimës të sjell imamët, si që ka sjell për mes barku të Hazreti Merjemës, profetin Isa, Jezu Krishtin, që i thonë të krishterët. Kështu që nga barku i Hazreti Fatimës, jo nga faleminderit, jo nga djemët e profetit që ishin martu me ku ta di unë me qëfar gra tjera, pra nga barku i Hazreti Fatimës, ka lindur Hasani, Huseni, dhe 12 imamat, faleminderit me ti. Kështu që